Zoti Zendeli, ju pyes së drejt për së drejti, si do veprohet me formimin e këtij grupi parlamentar në kuvend? Gjatë ditës së sotme, pra, i mblodhë të gjithë deputetët, jeni 6 deputet që do veproni si një subjekt, le ta quajmë përbashkët politik si Lidhja Demokratike Europiane. Si do veprohet më tej? Po, nuk është diçka e re, sot vetëm është bërë formalizimi i grupit parlamentar nga këto 3 subjekte që ju paraprakisht i përmenda, dhe o thonë është një bashkëpunim i këtyre 3 subjekteve tash disa muaj në Kuvendin Republikan. Ju si medium jeni dëshmitar se edhe presa zakonisht, komunikimin me mediumet zakonisht e kemi bërë në format të përbashkëta, dhe më thonë nga 3 subjektet. Kështu që sot është vetëm një formalizim i asaj që është grup parlamentar, dhe më thonë një instrument që e njeh rregullorja e kuvendit për funksionimin e grupit parlamentar, në kuptuat edhe një porosi e qartë politike, opinionit publik, qytetarëve, mediumeve, se ki grup parlamentar është grup serios, në thonë grup që veç e formalizon organizimin e vetë politik, jo jashtë kuvendit, por edhe mbrenda kuvendit, në thonë, me këto të regojmë se ajo që është objektiv i këti grupit parlamentar, në kuptuat objektiv për erë është ndryshimi kësaj qeverisje që ne mendojmë se është e dështume në çdo aspekt, në çdo formë të funksionimit të saj. Po në këto muaj sa kanë bërë, domethënë, në Kuvendin Republikan, nën kupton mundohen që maksimum të reflektojmë në drejtim të kontestimit. Vota juaj në Kuvend do jetë e përbashkët. Do merret vendimi unanim. Po, vota opozitare. Domethënë të 6 deputetët do votoni me një qëndrim të përbashkët. Nuk do veprohet se nëse ndoshta ndonjë subjekt i politik të azam Lëvizjes Besa nuk i konvenon diçka, do një ndryshim, atëherë nuk do merret parasysh, mi po do votohet si grupi përbashkët. Janë çështje që do diskutohen, domethënë brenda grupit parlamentar, diskutohen brenda subjekteve politike, e nën kuptohet brenda atyre politikave të përbashkëta që ne i kemi si subjekte, nën kuptohet çdo herë duke rritur identitetin e subjektit që e përfaqëson.